Ndihmoj edhe ti pak Flutrën. Tregoja si bëhet. Shikoj Flutra si vepron Armeni. Blend and serve. Shikon Flutra? E po nga tu. Shikon çfarë zgjodhi? Bëj tani një Flutrës një smoothie. Ja ko ko. Ma bërë mua këtë. Tani bravo. Bravo, Armen. Tani po. Po. Flutra, po të thotë që bëje ti tani. E pe Armeni si e bëri? Po bëj. Ha, bravo, Armeni. Edhe duhet të Të lumt, Armen. të të lartë, duhet të Një. Ej, a ishte më duhet një lutem. Ikoni dhe mikrofoni. Flutra, po bën dhe një tjetër Armeni dhe shikoj me vëmendje si e bën. Në të pastaj do ta kryesh ti. Bravo. Ose. Vazhdo atë për hajde të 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 lumt, Armen. Je shumë i mirë. Se. Po do. E ke më duke shuar këtë dritën të dritën. Të lumt. Flutra, mund ta bësh tani ti vetë? Vendosësh atë ikon, atë shigjetën aty. A, të lumt. Bravo, Armen. Sa mirë e instruktoi Armenin Flutra. Të lumt. Do vi.